أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Allahun subhanahu wa ta'ala falenderoj, salatat për shëndetjet Muhammedit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ja dërgoj dhe adresoj familjes e tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij ndriçueshme deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar xhamatli, të nderuar të pranishëm, vazhdojmë inshallah me lenin Allahut subhanahu wa ta'ala në librin e Imam Nawawiut Riyadus Salihin në shpjegimin e haditheve të përgjedhura nga ky imam. Sot e kemi pjesën e dytë të kapitullit nga ky libër, i cili është devotshmëria. Edhe në xhumën e kaluar e cekëm se çka është devotshmëria, se si Allahu te barek o tala ka pru ajete kuranore. Sot me lenin Allahu subhanahu wa taala i kemi edhe dy hadithe të mbetura, të cilët i lexojmë dhe mundohemi pastaj t'i shpjegojmë në atë çka kemi kohë dhe na jep Allahu nga mëshira e tij që t'i shpjegojmë. Në hadithin të cilën transmeton Adi ibn Hatim al-Tai radiyallahu anhu, i cili hadith gjendet te Imam Muslimi rahimahullah, thot se ka dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: "Men halafa ala yaminin thumma ra'a atqa lillahi minha falyati at-taqwa." Në këtë hadith Hatimi radiyallahu anhu thot se ka dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: "Nëse dikush prej jush betohet bën beje në Allah për diçka, po më pastaj pas asaj beje i bëhet e qartë se diçka është më e mirë që e afron drejt Allahut, më takvallëk e njashton, le ta prishe bejen e tij dhe le ta realizoja atë çka është më e mira." Dhe në këtë hadith vëllezër të nderuar janë disa dobi të cilët duhet t'i nxjerrmi bashkërisht. E para është betimi me bo beje. E kemi cek dhe e keni dëgju shpesh herë që betimi duhet të bëhet vetëm në Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe alhamdulillah me kalimin e kohës e shoh në shoqërinë tonë është ngrit vetdia kur të bëje beje dikush, mos me bë pasha evlat, pasha shtëpinë, pasha bukën, pasha kerrin, gjitha këto betime janë të ndaluara. Nëse lejohet me bë beje dikan, lejohet me thonë pasha Allahun. E ku është argumenti për këtë? Argument për këtë është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili hadith gjendet te Imam Ebu Daudi rahimullah sunenin e tij, ku tha që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men kana halifan falyahlif billah aw liyasmut." Kush bën beje la në të bojnë a Allah, ja le të heshte. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu, më falni. Ndërsa hadithin tjetër e transmeton Imam Ebi Daudi, ku thot: "Kush bën beje dikush tjetër, betohet përpos Allahut, ai ka bërë shirk." Ai ka bërë shirk. Me thon pasha babën tem, pasha nanën time, pasha evladin, pasha bukën, njeriu ka bën një mëkat. Nuk lejohet mu betu përpos në Allah. Derisa ulemoja kanë polemik, a lejohet me thonë pasha mushafin, pasha Kur'anin. Ka polemik. Pasha fjallën Allahut lejohet. Me thonë pasha atë i cili e krijoi diellin lejohet. Me thonë pasha atë i cili azbiti Kur'anin Muhamedit lejohet. Mirë, po me bo bejen diçka tjetër përpos Allahut është e ndaluar rrepsisht. Andaj të nderuar vëllezër, fillimisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith po na tërheq vërejtje dhe po thot: "Nëse dikush prej juve ka bë beje, le të kese kujdes që beja e tij kur bëhet për Allahun te bareke ve taala." Mi po nëse e ka bën beje
edhe i vjen diçka më e mirë që e sheh, ai atëherë le ta zbatojë atë që e sheh më e mirë. Shembull, dikush prej neve mundet me thonën, vallahi unë nuk shkoj te filani musafir. Bambeje. Mirë po, me bo me shku te kaj, ka dobi, mëson, dobi familjare, ma mirë është me prish bejen se sa me e majt inatin. E pastaj dhe ta cekme dhe dispozite me bo me prish bejen shka du të me bohe. Allahu subhanu ta'ala fillimisht në thret që mos me bo beje. Nuk është e preferu me shumë njeriu me bo beje. Kur nuk ka mundësi me vërtetu diçka, në shejt që nuk ka dëshmitar, atëherë e ban bejen dhe betimin, që shtuhet në gjuhën letrare. Allahu po thot në Kur'anin famëlar, në Suratul Maide, ajeti 89. Wahfadhu ejmanekum. Kujdesuni për betimet e juaja. Domthon mos, kanë thonë komentatorët e Kur'anit, mos u betoni shpesh, mos ban beje, pasha Allahin, një pun boti, pasha Allahin, pasha Kur'anin, pasha atë, pasha këta. Kjo a cilësi e njerëzve të cilët nuk i besojnë vetë vetës. Andaj, prej dobive të cilët njeriu duhet i nxjerrë nga betimi, vëllezër të nderuar, kur nuk ka opcion tjetër me vërtetu diçka, Allahu na ka tregu, kur njeriu nuk ka mundësi me prung shahida, dëshmitar, që më dhe kina bo këtë kontrat, qështu është, ama nuk kina dëshmitar, ose ka vdek dëshmitari, në këtë rast bëjna beje, dhe na pasha Allahun, unë i dëshmoj Allahut, që qështu ka qenë kjo mesele, edhe këtu bëhet beja, ama beje, për gjona shumë ditësore, jo më rëndësi, nuk ka cilësi e muslimanit. Bile Allahu dhëtë në Kur'anin famalar, wala tuti' kulle hallafin mehin, mos i paso, o Muhammed, mos i dëgjo, ata të cilët e kanë zakon me bon si shpesh beje. Në e para është vëllezër, Allahu e ka lehtësu bejen, betimin, mirë po në gjonat të cilët lejohet dhe në gjonat të cilët domethënë është e detyrueshme. Dy vëllezër, nëse një njeri bën beje dhe e prish bejen e tij për një çështje të caktuar, atëherë ka disa dispozita. Një njeri është betu, mirë po betimi i tij duhet mu prish. Si për shembull, ka thonë vallahi nuk shkoj me pa kur babën tem ose nanën time. E ka bu beje. Mi po ki betim nuk realizohet edhe duhet të prishet. Sa është gjuna, nuk lejohet njeriu mu betu që mos me bani ibadet të Allahut, që është vizita e babas, e nanës, kujdesi ndaj tyre. Atëherë çka duhet? Atëherë vëllezër, Allahu subhanahu wa taala na i ka pru neve 3 opsione. E para vëllezër është njeriu i cili betohet dhe e prish betimin e tij, e para me liru një rob. Me liru një rob. Po s'ka rob në këtë zaman, atëherë mi agjerue ditët 10 ditë të cilat njeriu është betu. Do kanë thonë 10, do kanë thonë 3, tash do të bie edhe argumentet. Allahu subhanahu wa taala e ka cek që ata të cilët betohen që të kenë kujdes për betimin e tyre, se kush e prish betimin e tij, ai njeri duhet vëllezër o të jape sadaka, mi ushi 10 fukara, ose me agjerue, ose ai njeri me liru një rob. Edhe kjo është dispozita e sheriatit. Edhe kështu ka tregu pejgamberi unë sallallahu alaihi wa sallam. Në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam po thot, kush prej jush e shet që e ka bëhe një beje dhe pastaj i duket diçka më e mirë, le ta realizoje atë çka është më e mira dhe le ta loje bejen e tij. Andaj beja vëllezër nëse nuk bëhet në mënyrë miniherë moralizu që është halal, atër njeriu i cili e prish këtë beje duhet me dojë mos ta prishen nëse nuk është në hajrin e tij në këtë dunjë dhe në ahiret. Hadithi i dytë, të cilin e ka prue autori, hadithi i cili gjendet te Imam Tirmidhiu nga Ebi Umama el-Bahili radhiyallahu anhu, i cili thot se e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në haxhin lam tumirës duke thonën: friksojuni Allahut, ittaqullah. Dhe këtu ka orë të kapitulli mi pas frikën Allahut. Sallu khamsakum. Pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam, siç e dini,
në Arafat ka qenë hutbja e tij lamtumirëse dhe i ka thekë në të disa amanete për umetin e tij. Ka thonë keni frikën Allahut. E para është me pas frikën Allahut. Frikën Allahut kur jesh në publik, kur jesh në privat, kur jesh para njerëzve, kur jesh në vetmi, vazhdimisht frikë ndaj Allahut. E dyta tha, sallu khamsakum. Falni 5 kohë namaz. Edhe këtu nuk ka tolerim. Pastaj në vazhdim i tha, osumu shahrakum, dhe agjëroni muajin e Ramazanit, wa addu zakata amwalikum, dhe jepni zakatin e pasurisë tuaj. Jepni zakatin e pasurisë tuaj. Dhe wa ati'u umara'akum, dhe respektoni udhëheqësit e juaj, tadkhulu jannata rabbikum, do të jeni në xhenetin e Zotit të juaj. Ky hadith e transmetojmë Imam Tirmidhiu në sunenin e tij dhe ka thonë ky hadith është i mirë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga tradita e tij e kishte që hutbet i kishte të shkurtura. Derisa dikush prej juve sot të cilët bin vezvese njerëzve, thënë o xhallar, ju po thoni që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fol, sahabët i kanë transmetuar hadithet, ka lloj-lloj muhabeti. Pse s'po na i bini një hutbet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Kështu janë disa dishues të cilët na bin që hadithet nuk janë të sakta. Edhe e ceka dhe në gjumon e kaluar, ki ummet në këtë kohë me duku u ballafaqu me një sprov që është e para ishte mos vërtetësia apo mos besimi në hadithet e pejgamberit, dhe dy lufta ndaj grave që është duke u bën këtë zaman. Lufta ndaj grave që me menu ato që janë domthonë të pagabueshme, drejtat të cilët ja ka garantuar Islami, mi po duke dosh me prish institucionin, familjen nëpërmjet gruas. Në këtë hadith e shohna që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas ka mojt hutbe. Dhe hutben e kanë mojt mend shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam wa ridwanullahi alaihim ecmain. E kanë mojt mend. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hutben lamtumirës ka fol më shumë se një fjalë. Mi po kjo ndarje të cilën e ka prunë ki sahabi tregon që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë me fjalë pak po me kuptim shumë. Andaj ka thonë ittaqullah, o ju njerëz. Ka thonë ittaqullah, keni frikën Allahut. Dhe frika Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas zakon me mojt me fjalë pak që më kuptu shumë. Frika Allahut, zbatoni urdhrat e Allahut, largoni ndalesave të Allahut. Kjo është frika Allahut. Keni frikën Allahut kur jeni para njerëzve. Kur jeni në publik, po njëjtën kohë keni frikën Allahut edhe kur jeni në vetmi. Hutbet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vëllazër nuk kanë qenë shumë të gjata, siç e ceka. E ka pas zakon pejgamberi Allahut, namazi i xumos ka qenë më i gjatë se sa hutbja. Që sot për fat keqin kemi dy ekstreme të ndryshme. Një ekstrem është që zgjatet hutbja për te masës, pa pas nevoj, ose e bëhet ligjerat e tër 40-50 një orë. Kjo nuk ka suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po në të njëjtën kohë nuk është edhe suneti pejgamberit mos më mojt fare hutbe. Pse? Sepse xhamatit mos më u bë tepër, mos më u bë dosaden, me mojt sa më shkurt hutben. Don sot një sfidë e këtij zamani e hoxhallarëve është që edhe me ditë me mojt hutben pak. Për arsye se xhamati shumica, një numër i konsiderueshëm i xhamatit vjen vonë, ata të cilët vjen vonë, pastaj vjen me telefon dorë, nuk e ngon hutben, që është mëkat mos dëgjimi i hutbës, për arsye se hutbja e lën rolin e 2 recateve namaz, për arsye se drejka i ka 4, në ditën e xumës i folmi vetëm 2, që do të thotë 2 të tjerat i kompenzon hutbja, dhe dëgjimi i hutbës është farz, sigur se dëgjimi në namaz që nuk guxon njeriu me fol. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush i thot vllaut të tij dhe imami është duke mojt hutbe, duke ligjëru, shuj hesh, faqat laga, e ka hub shpërblimin e xumës. Borxhin e ka sos, ama shpërblim nuk ka. Edhe kjo dukuri ndoshta është duku përhap me të madhe të trit, dhe këtu anë sebebi ndoshta të në hoxhallarët nuk ina duke dit
qysh me menaxhu situatën, mi qetësu, vijet, pijet cigare. E kam cek shumë herë para namazit, që është një pamje shumë e pa lakmueshme për hoxhën. Domthon ti fal çose atë borxh, hajde se ne dina çka duhet me bë. Domthon me ardh me pi cigare në bor, apo jashtë oborit, hoxha e ligjeron xhuman, xhamati bëjnë muhabet, dash poshtë, dash jashtë, në gjitha xhamiat, jo vetëm tek ne. Gjatë ndërtimit të xhamisë unë ku me të tjera xhamia. 90% e xhamiave kanë këtë telashe, mos tham 100%. Xhamati i cili vjen dhe nuk e kupton rëndësinë, andaj formaliteti i ibadeteve nuk është produktiv. Ata të cilët vetëm vinë me kry borxh, ai nuk ka produktiv. Ai nuk ka produktiv me babë dhe me nanë, nuk ka me gruaje dhe me motër, nuk ka me fëmijë dhe kojshi, për arsye se ka kuptuar çka mesazhi. Ai ka ardhur me sos një borxh, e ki sos borxhin, çka ki përfitu kur xha. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hutbet e tij ishin kuptim plotë. Edhe këshilla e tij ishte që të dëgjohen ato. Jo vetëm me shku si stup, me shku dhe me dal. Qëllimi është bashkarisht edhe për mua si ligjërues, të dal me një dobi gjatë përgatitjes, po gjatë ligjërimit ta morë dikush vesh një mesazh i cili na bën dobi. Andaj në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot: o ju njerëz, ditën e Arafatit, hutbën lantomirës, sahabiu pe i transmeton këto fjalë: ja ju nas, o ju njerëz, ittaqullah, keni frikën Allahut. Dhe frika Allahut është kur njeriu kanë thonë merr një udh, dhe ajo udh është me therra, me gozhda, me baskia, dhe kujdeset njëri ku e vënon kamën. Çështu duhet në këtë jetë njeriu të kujdeset, a duke shkel ndonjë dispozitë Allahut, a Allahu razi, a Allahu i hidhrum, e pastaj njeriu ta vazhdojë jetën e tina. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hutbe, kur i thiri njerëzit dhe ju tha: ja ju nas ittaqu rabbakum, o ju njerëz keni frikën Allahut, e zbatoi fjalën e Allahut ku Allahu po thot edhe në Kur'anin e Adhimushan, në suratun Nisa ajeti i parë: ja ju nas ittaqu rabbakum, që në hutbe shpeshherë përdor me këtë ajet ku Allahu po thret dhe thot: o ju njerëz keni frikën Allahut. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e urdhroi ummetin e tij me i pas frikën Allahu xhalla shanu wa xhalla xhalalu. Pastaj tha: wasallu khamsakum, dhe falne 5 kohë të namazit. 5 kohë të namazit, vëllezër, sot është e qartë për këtë neve që është obligative, dhe nuk është diçka nafile. Është diçka që duhet me zbatue, nuk është diçka që duhet me fol. Dhe e dini rëndësinë e namazit ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe ka ardhur myshdedhënës, po njëtën kohë dhe kërcnuese. Myshdedhënës është sikur sa hadithi në shembull në fjalë ku tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: shembulli atij i cili i fal 5 kohë namaz është sikur se shembulli i njeriu i cili para vetes së tij e ka një lum, një rek. Me bë ai mu pastru në atë rek, ai me ndonjë njoll, ndonjë papastërti, sahabët thanë: jo ja Rasulullah. Kështu tha është edhe besimtari i cili fal 5 kohë namaz. 5 kohë namaz, vëllezër, njeriu e pastrojnë nga mëkatet. Kjo myshdja nga ana e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Po shka është halli për atë i cili nuk falet 5 kohë të namazit. E dini hadithin i cili është kërcnues, dhe është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku tha: i dashmion Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: el ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, dallimin me neve dhe atyre të cilët janë prej idhtarëve të librit, jo muslimanët, është namazin, dhe me të qafirave dhe muslimanëve vija dalluese është namazi. Andaj tha: kush e le vetë se ka dalë në palën e tyre. Kja ditë është kërcnues, derisa ulemaja e 4 mezhebeve e kanë cekdheve për sëris, e kanë diskutu çka është halli mat i cili nuk e fal namazin, çka me bë. Ka thonë Imam Ebu Hanife rahimullah dhe medhebi Hanefi, ka thonë me mor me burgos. Onë duhet me ndrejt qelia sot, se s'na dalin ummetit islam atë shumë që nuk falet namazi. Kjo është menimi Imam Ebu Hanifës me burgos, derisa të vetëdisohet se është krim që ai me fal namazin. Ka arë mesebe tjera, mesebi i dytë, Imam Shafiu dhe Imam Malikut, kanë thonë që njerin e tillë duhet me morë me çortu e me këshillu, në qoftë se nuk pranon me likvidu.
dhe me likvidu dhe me ja fal xhenazën, me vorrezat e muslimanëve. Kjo mendimi diku i duket Iran, kjo janë dispozit të cilën e kanë folur ulemaja, jo hoxha. Mendimi më rigoroz është mëdhëbit Hanbeli, i cili thot ai i cili nuk e fal namazin me mor me këshillu, me çortu, e nëse nuk e fal namazin nuk vetdisohet me likvidu, as mos me ala xhenazën, as mos me afal xhenazën, as mos me varros në varrezat e muslimanëve. Dikuj për juve duket ekstreme, mi po kjo janë dispozite të cilat ulemat kanë morë dhe i kanë shpjegu këto fjalë të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hutbën lamtumire ja thot këto fjalë, keni frikën Allahut dhe falni 5 kohë namaz, do mi pas frikën Allahut, u desh kam i fal 5 kohë namaz. Pastaj wasumu shahrakum, dhe agjeroni muajin e Ramazanit, muaj Ramazanit, i cili Allahu subhanahu wa taala siç dihet është një dhuratë që Allahu ja jep besimtarëve një vit, Allahu na bof nasip të mrim e ne pranoft ato agjërime të cilat kemi bën. Pastaj tha wa addu zakata amwalikum, dhe jepni zakatin e pasurisë suaj. Me dhon zakatin është vajib, është farz, nuk është diçka ditësore. Ku sot bën dallavera me pasurinë dhe menon që është duke e bërë diçka një vepër të madhe. Kjo është farz, derisa ai i cili nuk e jep zakatin e pasurisë së tij, nuk ka farz me kallzu hoxhës, as kujt e dhon, as sa i t'i dhon, kurkuj, po farz është me dhon. Për arsye se ai i cili nuk e jep pasurinë, zakatin e pasurisë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, do t'i shndrohet ditën e gjykimit si litar, mi po jo litar, jo konop, po kam i vot zharpën i cili ja therr apo ja i lidhet rreth çafës së tij. Allahu na shpëtoft ya rabbel alamin. Pastaj tha, në vazhdim u atiu umaraakum, dhe respektoni udhëhecit e juaj. Siç dihet, udhëhecit kur janë të drejtë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që kush e zbaton, e respekton urdhrin e udhëhecit, ai ka respektuar urdhrin e pejgamberit, e kush e zbaton urdhrin e pejgamberit, ai ka zbatuar dhe urdhrin e Allahu xhalla shanu wa jalla jalalu. Dhe në fund tha, tadkhulu jannata rabbikum, dhe ju do të jeni në xhenetin Allahu xhalla shanu wa jalla jalalu. Lut Allahu në madh, që Allahu na bëjë nasip, na shtojë devotshmërinë, na shtojë frikën ndaj tina, na largojë nga punët e liga, na bëjë prej atyre të cilët kujdesemi kur betohemi. Në hadithin e parë ke puna kur të betohemi, kur bëjmë beje, me bo beje vetëm në Allah, dhe në qohë sa ajo beje të cilën me kemi bën është në kundërshtim me diçka që Allahu ka urdhëruar, ose është më e mirë, atë duhet ta prishmi atë beje, dhe në fund besimtari t'i kese frikën Allahu duke fal namazin, duke u kujdes për agjerimin e tij, për zakatin e tij, dhe duke respektuar prisat e muslimanëve aty ku ata e respektojnë Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Allah shpëlbej për sabrin dhe durimin me na dëgju, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah shpëlbej.